Ju keni parë natyrisht finalen e madhe në transmetim, në momente që ndodhte edhe momente që u kurorzua dhe fituesi. Por ka disa prepaskina që nuk i keni parë dot. Kështu që vjen një material shumë interesant tani, përgatitur nga Ema Shazivari, gazetare e Shqipëria Live, për cilin do të komentojmë dhe do diskutojmë pas pak me Jetona Kuçibellin dhe Klotilda Harkën, dy gazetaret që kemi të ftuar në studio, por ta shohim pak materialin edhe rikthehemi. Bona, si ndihesh sot pak para finales? Shumë e emocionuar dhe ishte një eksperiencë që do rri shumë gjatë në memorien time dhe do shënohet në CV-n time artistike, një eksperiencë kaq e bukur dhe me kaq gjyra. Ku t'ja uron fitoren me shpirt? Me shpirt Luizit. Ja kam uruar dhe doja uroj gjithë jetën e tij ta ketë të bardhë, të bukur ashtu si e ka shpirtin e vet. Dhe kë ke ruajtur miqësi të vërtet nga jashtë? Me të gjithë. Me të gjithë absolutisht, me të gjithë, i kam një nga një miq, shok, çun, goc, birin e kam rënë, sa dali biri, fillon nona duke bo tifo për çunin. Ka ndryshuar jeta jote mbas pjesëmarrjes në Big Brother? Po, ka ndryshuar, kam shumë angazhime të ndryshme, po jo edhe aqë. Është njësoj si më pas, si mas, po ancat e më më kam përkraj gjithmonë. Pas daljes tënde nga shtëpia, situatat ndryshuan shumë në Big Brother. Kë mbështete Ariana nga jashtë? Nga jashtë, unë isha gjithmonë, nësha dhe kini pa me fillimin tim kur kam dalë, kam qenë me Luizin, edhe pse su kanë ende tash si kulmë, si tash që është. Ke qenë një prej atyre banorëve që si thuash ke qenë gjithnjë kundra rrymës. Me kë nga banorët ke ruajtur miqësi jashtë shtëpisë? Unë jam mik me të 36 banorët dhe besoj do të vazhdoj të mbeten dhe jam i vetmi lojtar që aty brenda banor i nxisja. Kiara ka qenë një nga personazhet që ti ke sulmuar si thuash pak më tepër nga tjerët. Si janë marrëdhëniet e tua me Kiarës jashtë shtëpisë? Kiara mbetet Kiara që nga mjor ditën e parë, asgjë s'ka ndryshuar. Dhe aq më mirë që sot është ditë feste, unë do të kem raporte mjaft miqësore me të gjithë. Po me Luizin? E njëjta gjë, unë kam qenë promotori i Luizit. Unë kam nxitur Luizin të këndoj, të shkruaj këngë, të shkruaj projekte, madje shpeshherë thosha bëu si Niko Peleshi i Shkodrës, shko fillo punë drejtor turizmi dhe kulture dhe promovoja atë qytet. Çfarë mendon se ka ndryshuar në jetën tënde pas eksperiencës në Big Brother? Në planin profesional, unë në qëfë se merja 30 kërcënime në javë, tani marrë vetëm 2. Në aspektin sentimental, janë rritur kërkesat? Tani më gjuajnë më tepër gratë martuara dhe meshku. Kevina, në këtë finalet madhe, nëse ti nuk do kisha dalë aq herët, e shikoj vetëm? Pa tjetër që po, dhe që është më bukur e shikoj në vendin e dytë, kështu. Pra mendon se do arrije ka... Timi on top. Si ka qenë jeta jote pas Big Brother? Në fakt nuk është se kam pasur një projekt o diçka, thjesht kam marr kohë për veten, duke qenë se edhe ky Big Brother ka qenë goxha i zhurmshëm dhe jam distancuar goxha, domethënë nga gjithë turma. Dhe kam marr kohë për veten time, sot vendosa që të jem finale dhe të festojmë për më të mirin. Është Luizi. Pra pavarësisht se Luizi është arsyeja e daljes tënde në Thonjza, ti prapë sot ja uron fitoren me zemër. Patjetër që ja uroj, duke qenë se domethënë ka bër, ka ngritur një Shqipëri të tërë në kë, ka dhënë shumë për këtë format dhe meriton më shumë se asnjë. Si u përball Kevina me komentet të publikut pas daljes nga shtëpia? Të them të drejtën, ditët e para kanë qenë goxha të vështira, por pastaj le të themi që u ambientova dhe tani më bëri çik përshtypje kur më bën ndonjë kompliment, them çu bë. Çu bë. Ka ndryshuar goxha, ka ndryshuar gjithçka, po. Kanë filluar pra komentet pozitive, le të themi? Po, le të themi që i kemi ca komente pozitive, po i kërkove aty diku i gjen. Çfarë do jetë fjala e parë që do i thuash Luizit pasi të dal nga shtëpia? O mashtrus. So dangerous.
Si mendon që do dali Kristi nga kjo finale? Vendin e sat mund të zërë? Të them të drejtë, nuk është se kam menduar shumë, por ndoshta mund të dalë edhe i dyti. Do dali Kristi, do flasësh me të, do kesh komunikim me të? Normalisht do t'i jap dorën, suksese, se ne jemi njerëz, kjo dihet. Ka në i bënd të hapur për ju të dy? Nuk e di. Jona, pak orë para shpalljes së fituesit, çfarë emocione është po përjeton në këtë finale? Po përjetoj gjumë. Ja që po përjetoj gjumë. Ku t'ja uron fitoren në shpirt? Luizit. Luizit 100% dhe më sa diskutojmë më këtë muhabetin e fitores. Ai ka bërë spektakl për 5 muaj, do me thënë. Kështu që jo vetëm e meriton, po super e meriton. Nëse ti do kishe vazhduar rrugtimin tënd në shtëpinë e Big Brother, e shikon vetëm pjesë të asaj finalistëve pra? Po me gjëra më ndryshe. Nuk do doja lot, nuk do doja të lotohesha natën e fundit. Shumë lot, akoma shumë lot. Nuk kemi nevojë më për skena kaq emocionale, kaq trondice. Jona ka qenë një nga personazhet më të vërtet në këtë Big Brother. Me kënë nga ato persona që qëndrove aty brënda, ke ruajtur miqësinë tënde jashtë? Bledi Mane, me Visin edhe pse nuk isha brënda, po është një nga humoristët e mi të preferuar. Është ishte dhe si mbaj mund emrat, po edhe mja dy persona, tre persona të tjerë, me Kesin, me Valbonën, me këtë tjetër. Mënë se jam bërë shumë, nuk s'maj mënë, të betohen. Cilët nga ta persona, ti nuk do i afroje kur më njëtën të ndër? Po, të gjithë personat janë kalimtarë, po i të ke fundit. Në jetën time, unë nuk afroj asë një zemër. A e pranon si bashortin të në të lishëm në çdo moment jetës sënde, Zotin Luiz Eli? Po, e pranoj. Ju Zoti Luiz Eli, a e pranon si bashortin tuaj të lishme, zonjën Kiara Tito? Vetëm po. Fituesi edicionit të dytë të Big Brother VIP është Luiz Eli! Efi, ma përshkruaj pak, si ka qenë kjo eksperiencë për ty? Kjo eksperiencë i ka pasur të gjitha emocionet, të bukura, të këqija, mund të them që kanë bizatruar të këqija të fatkeqësisht më shumë, por përfundimi është i bukur. E prisje që do dilje para Kristit? Jo, absolutisht nuk e prisja fare, por të shëndë si ka kjo, njerëzit e din shumë mirë. Kush është Kristi e kush ja? Gjithsesi nuk e prisja fare që Kristit ishte kokë më kokë me Luizin, sepse... Kaq. Më këtë do ruash misi ashtë? Do t'i shofë të gjithë pak nga pak. Luizin normal, me Kjarën do flasim pak, por që e kam shumë gjanë. Dhe me gjithë të tjerë të shofim. Gjellit për të parë, jashtë, tani nuk dihet më asgjë. Jashtë do njohim fytyrat e vërteta të gjithë kujtë. Faleminderit shumë. Dea, ma përshkruaj pak, si ka qenë kjo eksperiencë për ty? Plot emocione. Jam pak e hutuar për momentin, sepse sa po kam dalë, po dëgjoj gjithë njerëzit, gjitha gjërat që kam për të më thënë, familjarët e mi, 4 muaj që nuk kam qenë me ta, e kupton sa shumë gjëra kam për të dëgjuar, dhe tani jam shkëputur pak nga eksperjenca dhe jam te familja ime për momentin. A kanë treguar në një gjë çfarë bëhet nga jashtë? Jo, nuk kam pyetur, shumë shumë kam dashur të di se si kanë qenë ata vetë, ato gjëra do i shoh pak më vonë me qetësi, po për momentin më është bllokuar te telefoni, nuk e hap dot. Nëse dinjërit të zhbllokoj telefona më lajmëroni.
se nuk kam as telefon, as numër telefoni, as gjë, jam një tmerr. Si e mendon ditën tënde të parë jashtë Big Brotherit pas 4 muajsh izolim? Dua të rri vetëm me familjen, dua të takoj njerëzit e mi të dashur. S'di ku do të takoj më fare, se më kam marrë shumë madhe. Në kë mendon se do ruash miqësi edhe jashtë? Me gjithë. Kam marrë dhënje të mira me gjithë realisht. Kristi, ishe domethënë i dyti bashkë me Luizin. Kishe emocionet forta si ishin emocionet dhe a e prisin? Shumë. Dëgjoj, muajin e fundit e prisja, në fillim fare. Po muajin e fundit kuptova që mund të isha shumë i fortë se ajo që mendoja edhe dola. Kisha shumë kundërshtim nga shtëpia, shumë po pozicionet për gjërat, po e kisha besim që do dilja, edhe i dyti, edhe i pari. Sa po dole, kush ka qenë personi i parë që takove? Personi i parë, Olta. Ullat e Olta. Nga familjarë? Nga familjarët mami, absolutisht, direkt të mami. Mami më tha që të kam ndjekur, janë ndjerë shumë keq, shumë momente, çdo situatë vogël e kam përjetuar shumë. Dhe aty e kisha allinun të vete ajo se unë i përballoj ato fare, nuk kam problem fare, vetëm të mami aty më erdhi. Kur kuptova që ndjen emocionalisht ato gjëra, miku truri. Kristi, dhe një pyetje të fundit. Bo. A mund të ketë ndonjë vazhdimsi mes historisë që le për gjysëm me Casey-n aty brenda? Jo, çfarë mbyllet e duhet të rija shoh, është më mirë. Casey ka thënë shpesh që si dihet, ti po e mbyll? Mirë, unë po e mbyll më mirë se moment, domethënë gjërat si u zhvilluan aty në shtëpi, tregoj që nuk jemi për njëri tjetrin. Po. Pam një përqafim shumë të ngrohtë mes teje dhe Luizit. Çfarë i the? Qa mendoni ju që i thash? Jurova fitore, i thash bravo, urime. Edhe së di, së bajmënd që i thash, nuk e bajmënd. I thash që të usë është dojgjën regull. Eurove për dasmë? Jo, arova. Po fitore ishte më rëndësishme, tani se... A ishë martuar 2-3 herë dhe i tani. Kjo ishte e vërteta? Kjo ishte e vërteta me litra? Po mirë mërë se kemi kota urojmë Luizin për dasmë, po Vitoria është... Po Kjarën? Është shumë e madhe. Kjarën aji e ka, nuk është se është një risi që ka Kjarën. Kjarën e ka, kanë kohë që janë të lidhur. Faleminderit shumë. Do ta uroj për dasmë, sa po të vi këtu, sa po të pim disa gota. Shumë faleminderit. 4 muaj të mbushur plot me emocione, si ka qënë për ty ky Big Brother? Ka qenë një sfide jashtë zakonshme, ka qenë një pun e lodhshme dhe pandalshme. Jo këto 4 muajt e fundit, por përgatitjet kanë filluar shumë kohë përpara, por ne jemi shumë lumtur gjithë si staf që kemi arritur me këtë show të mbledhim gjithë familjet në shtëpi për të parë një emision të jashtëzakonshëm televiziv. Vullo diçka të fundit, kur do filloj Big Brother 3? Ne tani sa e mbaruam, por besoj që shumë shpejt ka për të filluar puna përgatitore për Big Brother e tjetër. Si ndihesh, Luiz? Shumë i lumtur, shumë i emocionum. Unë nga mërënda e kam perceptu pak thosha, a disim duket jam i fort dhe këshu, po për hirtë vërdetës, gjithmonë kam kënë dyshus dhe kisha friks dhe thosha, nuk e di se si janë të pa jashtë, pa mërësisht lojës që i bëha, shë e tana. Kanë thënë që është bërë jashtë për ty? Jo. Kanë thënë atë gjë? Jo. E di sa shumë ke për të mësuar? Sa që? E di sa shumë ke për të mësuar? Po di unë, ishala janë gjanet mirë, këtë dulë, dhe shtjenë mirë. Se që se dojnë foto e dojnë me lujtë me qeshta në kohën, dhe ma shumë zdigja. E di sa me fati e që ke marrë kushurirë rëndime për grua? Ha, kam marrë zemrën, kam marrë, ajken e Shqipnis kam marrë. Kështë që jam njëri ma i lumë të në botë për arsynë kërësore, se sinqerisht, është diçka që e kam marrë për jetë, që është Kjara, dhe kam fitu Big Brother. Kush është fitoria më e madhe, Kjara apo që? Kjara, pas diskutojë, Kjara. Qa do bësh pas festës? Do flej. Do fleshe. Përshkruaj pak emocionet e dasma. Ishte nata më e bukur e gjithë jetës time. Kam përjetuar, domethënë, shumë emocione bashkë dhe ishte një magji. Kaq mund të them. Jam kënaqur pafund, jam falendëruese edhe produksionit për gjithçka që organizoi dhe sigurisht si ka qenë rrugë. Dasma nuk e prisja kurrë në jetën time që të ndodhte këtu, por ja që ndodhi dhe ishte fantastike. Si ka qenë rrugtimi jot në Big Brother, ma përshkruaj? Oh, ka qenë ulje ngritje, por në fund e rëndësishme është që kam shijuar pafund gjithë këto 4 muaj dhe çfarë mora për Big Brotherit dhe çfarë fitova, që është më e rëndësishme, dashuria.
Që unë jam e fituar nga gjitha anët. Tani Kiara, do më tërheqësh sekondën? Po. Këto ishin disa nga momentet para se të shpallej fituesi edhe pas. Menjëherë Luiz Eli u shpall fituesi. Në fakt ishte momente shumë interesante. Shumë, të cilat natyrisht ne duam të diskutojmë pak me gazetarët edhe kolegët që kemi këtu, sepse kishte edhe disa momente që pati dhe reagime në studio, momente diskutimesh. Për shembull, e nisim që nga Kristi. Ju bëri pak përshtypje fakti që ishte shumë i prerë dhe tha, çfarë është mbyllur në shtëpi kur u pyet për Casey. Në fakt, kur doli Casey, ajo e la të hapur bisedën dhe madje pavarësisht se ishte ajo që më telefononi i pari, po, ishte ajo e cila në një farë mënyrë ishte iniciatorja e shkëputjes së marrëdhënies së tyre, por ajo tha kur doli që unë dua i tha Kristit, dua të çon në finale dhe përpos kësaj e la të hapur. Pra duket nga mënyra se si ajo tha që shpresoj që të jetë i pari që të më telefonoj, kjo nuk kupton që ajo kishte ende një... Po, dhe këtu nuk e mbylli 100%, dhe kur e pyeti Ema, nuk më dha... Pra është mbyllur, është mbyllur, tha, i... Ajo, nuk e mbyllur, Kristi. Tani, Kristi nuk më duket nga ta njerës se të telefononi pari, që besoj që kejse nuk ishe shumë shpresa, po edhe mua bërë përshtypje fakti që e mbylli situash me thik, pra që aji e preu një mardhënë, tha, qëfar umbyll, tani nuk kam një ribashkim. Pra ishte shumë i qartë, kështu që unë nuk e dija që do ishte kështu, mendoja që mbase mund të linin një mundësi vetes për të njohur jashtë. Si shpjegon, ke një koment për këtë, si shpjegon çfarë ka ndodhur? Tani unë nuk e di se unë nuk imagjinoj dot çfarë po mendon Kristi, por prisja që të ishte më i hapur. Vendimi ti. Ndërsa unë këtë prisja, sepse e kam thënë dhe njëherë tjetër në emisionin tuaj, para se ta shprehte vetë Kristi që është tipi që i pret gjërat. Me thikë, ngopet, e konsumon, përaj sa e konsumon. E, pasuroj fjalin e ti me shprejin, qëfar nuk funksionoj aty, nuk besoj se të funksionoj. Jo, shumë i qartë, duket si djali i përkëdhelur, po a i kam përshtypjen më shumë se sa i përkëdhelur nuk të rrasë është i qartë. A i e pa Casey-n deri ku mund të shkonte, e konsumoj dhe ka qka dhe konsumim pa dashuri, pa shkuar në shtratë. Edhe pse unë personalisht në të vetmin moment në këtë rrugëtim që e pash Kristin, një djalë që edhe emocionoj, ishte pikërisht momenti kur u takua me motrën. Me motrën, po. Janë një familje shumë e bashkuar dhe natyrisht që Kristi me tipin që ka mund të emocionoj vetëm për motrën, mamin dhe pak për Bertin. Shumë pak për Bertin. Jo, një sekund, se kur u futë Robert Aliaj në shtëpi, a i ka qarë. Qau më shumë nga fjalët, nga përballja, sepse ishte edhe momenti delikat, ishte loja shumë e fort në ato momente, dhe më shumë për fjalët që i tha, se sa për përballjen me babajin e tij, cilin e ka si shok. Unë mendoj që Kristi është një natyrë emocionale, parë që është faqur si i ftohtë, në disa momentet saktuara, për shumë momenti parë, kër i doli preku studion dhe u këthyë prap, ishte duke u dridhur, edhe momenti i fundit ishte në shok, kër doli nga shpia në finale, kështu që këto janë emocione që i ka përjetuar shumë fort. Por e pa vetën edhe si fitues ta në një moment. Ndoja tha që isha edhe fitues. Më ka thënë që do ta fitojmë, tha mua. Se na i gjenë minuta dhe duat ndalim edhe në 2-3 komendet të tjera. E, fitha nuk prisja që t'ishte Kristi kokë më kokë, pra priste vetën. Unë prisja që t'ishtë që Kristi, në fakt. Po, qëfar... Në përbaljen kokë më kokë me Luizin, edhe për shkak të modelit... Këtë përshkim kanë bërë. Edhe për shkak të modelit që aji ofronte, edhe... Se di, Kristin e kam parë se një njëri cili nuk është kuput asë një herë aty. Jo, nuk e meriton të Efi. Kristin është antagonisti më perfekt për Luizin në këtë finale. Okej. Sepse Efi ishte shoqja e ti. Është njësoj se të fitoj një nga pjestarët e grupit, të një grupi, më këpëton, Efi ishte pjesë e grupit të Luizit, pavarësisht atyre kontratitave, kështu që antagonisti vërtet në atë loj ishte Kristi. Dhe ai që ka bërë sakrificën më të madhe në funditës, që ka ndetur 133... Gjithë se kjo nuk më në fakti që Efi mund të ketë pritur që tjetë ajo në finale. A tjetër, gjdo kush ka ambicet e vetë. Edhe në fakt shumë e kishin parashikuar këtu. Kevina pati reagime edhe në studio në momentin që po fliste Kevina, lidur me mënyrën se si foli për Luizin, duke pas parësysh. Pra e mbështeti, por tha o mashtrusa ma. Pra, përdoli shprejnë, o mashtrusa. Ajo ishte batut me shaka, gjithësësi, besoj që gjithë i habiti në momentin
besoj që momenti pikës së këtesës që ka ngjallur reagimin e parë të Kevinës është momenti kur ajo i nisi dronin Luizit brenda shtëpisë, edhe pse ata dolën në një farë mënyrë të shërosur, në thonjë zemrën e njëri tjetrit, sepse dalja e Kevinës erdhi si pasojë agresionit që i bëri shpullës së famshëm. Qartë, po ndoshta ka parë element më shumë kur ka qëndruar jashtë. Gjithsesi, jashtë kur kanë dalë të gjithë jashtë janë bërë me Luizin. Ky është fakt. Të gjithë. Tani e përsosova, po shumica. Pjesa më e madhe. Po thuaj të gjithë janë bërë. Dalemi pak tek emocionet e dasmës që Kiara tha ishte nata më e bukur jetës time. E gjithë jetës time. Ndërkohë pjesa më e madhe e jetës së Kiarës do vi, nuk ka kaluar. Shumë re do thuash, okay. E specifikoj në çdo deklaratë saj. Deri në ato momente sa nuk e di se çfarë do t'i dhuroj ardhmja. E gjithë jetës sime duket sikur fraza është ndërtuar edhe për të ardhmen. Domethënë ajo mendon se do plaket me Luizin, të shohim, ja urojm. Se ende nuk beson të këmarë në njërë. E prase, po nuk hasë nota skepticizme në këto fjallë të tua. Po, nuk i tjetë, pra, e këtë thënë, Luizit të përbalet me një jetë shumë më dinamike tani, dhe Kiara varet sa e fort do jetë të të mbaj, sepse Luizit do jetë gjithkohë në lëvizje, në kontakt me njërës të rinjë. Po, kjo nuk do thotë që dhe Kiara nuk do të bëjt një të njëtë, se dhe Kiara është një vajzë gëgjanë në i themi një gruaje, domethënë sado jesh një zënë ata bashburrin, e kupton? Jo, nuk është kaq. Edhe ai sado jeti zoti të mbaj gruan. Jo, të lutem, nuk është kjo sepse unë i urrej këto. E pra, jo, fare, nuk kam lidhje unë me këto. Në rastin e Luizit, Luizi dominoi një publik të tërë, apo jo? Dhe vetëm në këtë aspekt po them, plus që dhe tipi i tij është më karizmatik, themi atë që është. Është njëri që i bën për vetë njerëz në tavolina dhe në tryeza, kështu që do ket shumë njerëz dhe vajza dhe gra, jo gratë martuara si ato të bledimanes, o ndoshta dhe të martuara, që do ja vënë syrin Luizit dhe Luizi është më i thjesht për të miqësuar, e ka më të thjesht për të miqësuar. E që përshojmë dhe pamit, shumë emocionuese u duke, dhe Luizi, Kiara, të dy po, dhe më dhënë, me që Luizi e ka ruajtur fort këtë pjesën e mos shfaqurit emocioneve. Dhe pas të përste u emocionuar, ishte era e sajtë që ndodhe. Era e dhe, ishte me kontrat. Ishte në kuadr të lojës. Jo, ishte me kontrat kësaj here, vetëm në gjykat zhbëhet, po u martuan firmosën. Ajo mori mbiemrin e tij. Është komentuar nëpër rrjetet sociale që nuk është bërë një firmosë reale. Si është e vërtetë ajo? Jo, është bërë një firmosë. Ka parë dikush që ato kanë sekretari bashkisë. Pikërisht, pra kriminalist. Po prapo Luizi si thuhet, e ka pasaportizimin në Shkodër dhe në momentin që i je qytetar i Shkodrës, nuk mund të celebroj sekretari bashkisë. Jo, sipas ligjit. Jo, nuk e di unë çu kam dar, atë jo thjesht më lejo ta sqaroj. Sipas ligjit të shtetit shqiptar, ti mund të marrësh edhe domethënë ti mund të jesh në si themi juridiksion. Po, edhe të bashkëshortes. Kështu që Kiara është qytetare Tiranës dhe Luizi mund të martohet në bashkinë e Tiranës. E kuptoj. Dhe kjo gjë është mos gabojmë. Kjo gjë është vajzë në Tiranë. Kjo gjë është vajzë versa. Po pra, po pas skandal që ai vazhdon ta ketë ende atë pasaportizimin e famshëm në Shkodër. Por sipas ligjit është e lejushme, mjafton që njëri nga partnerët të ketë diku pasaportizimin dhe tjetri mund të përfitojë dhe po elementi që Kiara, nëse ju duke veçantë, ose mund t'jetë edhe një gjë krejt normale, po sot vajzat e diskutojnë këtë tematikë në lidhe me mbiemrin, a vendosi të bënde një gjest, bujar dhe të marrë mbiemrin e burit, ose respekti le ta qojmë kështu. Si e patë këtë moment? Po është gjithë efekti i majgjepsis, është e dashuruar. Dhe bënë gjithë shka, thotë po. A pëse ne që kemi rrujtë mbiemrin tonë, nuk ishim të dashuruar. Ka të njërë që jo. Mua më duke të guzimshme. Më duke shumë e guzimshme nga në saj bile unë, për shikoja dhe hej, po thë, hej, u martuan me të vërtet, morim bjemrin e ti. Ishte guzimshme. Se di, besoj që është zgjedhje shumë personale. Po pra, është zgjedhje gjithësisht, po naturisht që aty ishte e bukura që të merrte mbiemrin. Nuk do. Jo, nëse ajo do të thoshte se mendoj që njeriu ishte magjia. Ishte magjia, po. Pse? Jo, do prishte magjia e efektit e një dasme televizive. Mund të ishte momenti ideal për ta bërë publike kërkesën e Kiarës të mbajmë të dy mbiemrat për shkak se është një tematikë që diskutohet shpesh. Nuk është vetëm të këshilluar dikush se ajo të krijonte lajm aty. Mbiemrin tim. Jo, për ta diskutuar me kryebashkiakun, e kishte aty.
E kuptoj. Gjithsesi ishin të emocionuar dhe nuk mund të, do të thash, momente emocionuese dhe mbase emocioni më i madh që kam parë nga këta dy konkurrent, sidomos tek Luizi. Po, besoj se martesa është e gjithë mbrëmje. Jo, jo thjesht martesa. Një moment emocionues për këdo, për jetën e çdo kujt. Kështu që ishte normal. Sa ta kishin bërë prova, ishin martuar edhe një herë brenda shtëpisë. U martuan prej vërtetë Eriona, aty ishte një dashje. Kon ndryshe është ku shkon koncesionar dhe bën një xhiro me makinë, ndryshe është kur vë filmin dhe është ajo. Ishte totalisht real edhe në fakt edhe Kiara ishte jashtëzakonisht shumë emocionuar në momentet që thoshte po, i dritej zëri, pastaj ishte një familje e gjithë që e shihte, një Shqipëri e gjithë që e sheh, kështu që padyshim edhe aty ndikojnë emocionet. Dua të bëj një pyetje gjithmonë duke mbetur tek emocionet tashmë të fituesit, jo thjesht konkurrentit, po tashmë të fituesit. Lotët e ti, padyshim emocionuese, gjithë gjëja është emocionuese, është një spektakël jashtëzakonshëm të sheh një shqiptari e tërë, kudo që ndodhet në gjithë botën. Po, mendoni që deri në sekondat e fundit Luizi nuk ishte i sigurt që do ta fitonte? Po, ai e tha dhe vet, plus se ka treguar veten në shumë situata që Luizi ka patur frikë. Pra frika e ka shoqëruar vazhdimisht, ka qenë skeptik. Ai këtë e ka treguar dhe pa e thënë, unë e kisha kuptuar fakti përballjes me Efin, fakti që fillonte bënte plane. Donaldi kur hyri në shtëpi qetësoi dhe po qetësoi se vetëm për fitoren, ple do ta fitosh. Pra ai e kishte nuhatur që kishte sukses, tjetër, por jo në këtë. Ai ka kuptuar mbështetjen nga gjitha sinjalet që janë dhënë, por deri në momentin e fundit ka pasur dyshim dyshimet e veta. Klotilde? Po, është mëse normale që të ke dyshime, sepse ai ka parë dhe më përpara që zakonisht është bërë shumë i famshëm dikush, por ka fituar ai tjetri, që nuk ka pasur këtë famën e atij protagonistit më të fortë, por ka pasur ca vlera më shumë, ka pasur maturinë ose dhe këto i ka menduar, plus edhe ideja që në Shqipëri trumpetohet shumë që duhet ta fitojë një vajzë, një grua, edhe për këtë ai ka pasur dyshime dhe ka parë si u përfol disa herë, po nuk është e domosdoshme. Sepse Luizi e dinte shumë mirë që ishte lojtar shumë i fortë, por nuk e ka menduar që ka pasur këtë jehon kaq të madh dhe për këtë ka pasur edhe ai dilemat e veta. Është normal. Donaldit kanë dhuar helikopter edhe më shumë te kjo pjesa e fesë. Ti e di, nuk mori te kjo pjesa e femrave. Mendon fakti që shumë pak Big Brother janë fituar nga gocat. Është thjesht pasojë e mentalitetit tonë. Dhe se dy mos gaboj. Mentaliteti tonë patriarkal. Një vajzë kemi goca dhe gra të mira që mund ta meritojnë të fitojnë Big Brother, s'mund ta themi. Kemi, po këtu të mbytin më Erion. A pra. Mirë, kishe Oltën, kishe Efin që potencialisht ishin vajzat të cilat po thoni, mund të kishin qëndronte. Nëse s'do ishte Luizi. Po ndoshta do ishte Luizi. Tani fenomeni Luiz shpërthej. Po, jemi përballë një konkurrenti shumë të fortë, që nëse mund të ishte një tjetër Big Brother me të tjerë konkurrent, mund ta fitonte edhe Olta. Po këtu ishin përballë një konkurrenti që të gjitha kanë thënë që ka qenë një zbulim për Big Brother. Një ngacmim se kemi vetëm 30 sekonda. Luizi në një performance sikur kërkoi të bëjë pjesë stafit të Big, pra të bëj pjesë e stafit të produksionit. Do të ishte një blerje interesante? Patjetër do ishte shumë interesante sepse ai nuk e ka shtëruar të gjitha idetë për veten e vet dhe do jetë shumë kreativ. Kreativ. Po, po. Jetona? Nuk di çfarë të them për këtë se më ka shpëtuar si moment, po të shohim. Mund të ishte batut, po mund të ishte ambici reale ti. Faleminderit shumë që ishit me ne në këtë analizë. U kënaqëm edhe natyrisht edhe me materialin e përgatitur nga Ema me emocionet e prapaskinave. Shkojmë pak në publicitet, por s'kemi përfunduar. Jo, s'kemi përfunduar.